Operatori i sistemit të transmetimit po zbaton një projekt të rëndësishëm investimi në Vlorë që synon përmirësimin e ndjeshëm të cilësisë dhe sigurisë së furnizimit me energji elektrike në këtë territor. Projekti parashikon ndërtimin e një linje të re të transmetimit nga Babica deri tek zona e petroliferës, një investim strategjik që do të forcojë rrjetin elektrik. Për shkak të punimeve që po kryen në kuadër të këtij investimi, gjatë 4 ditëve në vijim do të ketë ndërprerje të përkohshme të energjisë elektrike nga ora 9 deri në orën 13. Kufizimet do të prekin lagjet Kushtrimi, një pjesë të rrugës transballkanike, si dhe zonat Pylli Sodës, Zvërneci dhe Narta. Operatori i sistemit të transmetimit dhe operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike kanë ndërmarrë disa manovrime teknike për të minimizuar ndikimin e furnizimeve, megjithatë përkohësisht pa energji kanë mbetur edhe disa institucione publike shëndetësore, përfshi edhe televizionin 6+1 Vlora. Nga ndërprerje do të përfshihen edhe disa fshatra të Vlorës. Në njoftimin zyrtar të publikuar gjatë kësaj të marte, nga operatori i sistemit të transmetimit, thuhet se në kuadër të punimeve të linjës 110 kV, 110-39 Babic Vlora 1, në datat 12-14 nëntor 2025, nga ora 9 deri në orën 13, do të ketë ndërprerje të energjisë elektrike në disa zona të rrethit Vlorës: Hidrovori Madh, lagjet Kushtrimi, Lirim, 11 Janari, Burgu, Petrolifera, Teciri, 24 Maj, 28 Nëntori, Hajro Çakëri, Ambulanca qendrore, Kinoteatri, Prefektura, Gjykata, Qendra studentore, Prokuroria, 15 Tetori, Partizani, Spitali Rajonal, Policia e Shtetit, Bestrov, Nart, Zvërnec, Çobejnd. Në njoftimin zyrtar, operatori i sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike dhe operatori i sistemit të transmetimit kërkojnë mirëkuptimin e qytetarëve për situatën e përkohshme, duke theksuar se punimet po realizohen në funksion të një rrjeti më modern, më të qëndrueshëm dhe më efikas në furnizimin me energji elektrike për Vlorën dhe zonat përreth.